Uroni është fëmia më fantastike e ndrimtarë që mund të keni takuar ndonjëherë. Të qenurit autik nuk i ka penguar prindrit e ti, që ta shtyjnë atë të ndroj, të bëj aktivitetet që a i donë më së shumëti, por edhe më shumë ta doj jetën dhe njerëzi që i ka për atë. Përshëndetje për gjithë ju shikues të emisionit Rrit. Është shumë kënaqësi që edhe këtë javë ju sillim story shumë të lezetshme, po kësaj herë nuk jam vetëm, por duket që jam me një kolegë tamen, pasi Uranin e kam krah tamen, edhe Urani është një fëmijë fantastik, po çka është një veçantë Uranit është e don gazetarin, edhe po besoj që në të ardhmen kam u bë një gazetar ose moderator shumë i mirë. Un po du pak me pyet Uranin, sepse pas meje, pasi ti krym këto biseda të lezetshme, Uranin kemi me po në një këtë vështrim tjetër, pra në rolin tam si gazetare, të shohim sa po ma kalon mua jo. Kështë që Uran, apo më tregon, në rol të parë, a është gazetare, a është kamermanit, që bisedun pak ma heret? Në plan të parë është personi në të cilin zhvillohet intervista, kurse në plan të dytë është gazetari. Apo më tregon pak a shumë regullat e gazetari, son e di që ti ke ledzu shumë për gazetarin. Janë tre elemente. Zgjidhja temës, zgjidhja personit dhe zgjidhja pyetjes. Në zgjidhjen e temës, zgjidhja temës duhet të jetë e rëndësishme dhe aktuale. Zgjidhja personit duhet të jetë edhe më e rëndësishme. Dhe zgjidhja pyetjeve se është që pyetjet të jenë të sakta dhe të shkurtra dhe që në plan të dytë është gazetari, kurse në plan të parë është ai personi në të cilën zhvillohet intervista. Ua, ajo thashë që ka lexuar Urani. Do më thonë, mbla pa tekst mu, para mëne që jam gazetare. A e ki me frikë mikrofonin kur delsh në shash se ki problem? Ki mu knaq? Kam për të knaqër. Ma dje i pati një kërkes që së paku për një dit të provojnë djenjen e të qenurit gazetarë. Le të shojmë se si kemi kaluar me të. Përshëndetje, jeni me mua me Uranin. Tanë, hajde ti pyesim qytetartë për punën e tyre dhe me qëfar meren. Përshëndetje, sa i doni ju fëmijë? Shumë i duam fëmijët, ne. Fëmijët janë dhe ardhmja e botës. A keni fëmijë? Jo ende. Përshëndetje, nuk po falem. Përshëndetje, pasi bëra pyetjet me qytetarët, tani kam një, dy, tre pyetje me Erdonitën. Da më thonë pyetjet matë mira, për mdo këtë kemë më mi bëmu. Veç për du më të pyetje qka Uran. A u knaqë me qytetarët, a e pesa fështirë është më të ndalë? Jam knaqër shumë. E qa për do më pyetë mu tash? Po do më pyetë si? Për gazetari, diçkat për teren? Qfar të më është bëni ju në teren? Okej, okay, fytyrë shumë e mirë. Zakonisht unë jam të pjesa entertainment, është ajo pjesa e emisioneve marrë këtu se. Ua, po më pushkatar me mikrofon. Okej, okay, që e mojnë, na qështë të bashkë. Edhe zakonisht temat i kam sociale, jam në përfshatrat të ndryshme, ku zakonisht bojna temat të ndryshme. Për shemull, gjatë ditëve të javës, kam edhe lidit direkte ku i bojna me fermer, kena tema për piktur, për art, për gjithë qka tjetër, po sot po më përqenë dita shumë që përkallim e ty, kjo që është një ndërtemat ma të bukra që këmë bona jarë. A ki pyte tjera? Për shumë, pësë s'pon pyte që shkallon me kamermanin? Si kallon me kamerman? Shumë keq. Kaloj shumë mirë, po besit që në tarmën, kur edhe ti kemi u bon një gazetar, kemi pas se sa knaci është me kalu mirë me staff, me kalu mirë me kamermana, edhe me kritë pjesën tjetër televizionet. Apo më tregon të qa, a kini gazetore se moderator që e dënë shumë, që e ke këqyrë televizion. A e keni dikë gazet... E te, a e ki ti dikë? Jo... Pëlqen asë një a? Po, Keka është moderator. A të pëlqen Keka si moderator? Shumë. Uran, apo i tregon këtë qikuzë që përna ndjekin, Uran i din emisionet e të vënishit. Qëfar emisioni i kena në të vënja? Hajde thuna. Emisionet Logikonomia, Rrit, Herët e të tjerë. Ua, do më thonë dënë edhe plët tjera, Urane, se thash, është një gjeni fantastik.
U knoqe, herën tjetër po besoj po i bëjnë aftesa dhe besës në emision rrit që emisionin keni menis bashkë me Uranin, se Urani është një moderator fantastik. Kështë që besën, kekën, po i përshëndesëm krajt edhe na shihemi herave tjera. Apo më përqaf? E unë uroj që Uranit një ditë i realizot kjo ndër dhe të bëhet gazetari më i mirë.